Darling, darling, I'll turn the lights back on now. Watching, watching, as the credits all roll down. E bukur atë të rrëheq, sapo i hedh syt dhe si kur të ma gjips, sapo ndalësh dhe vështron me shumë kujdes të gjithë ambientin. No heroes, villains, one to blame. While wilted roses fill the stage, and the thrill is gone. A keni menduar ndonjëherë se pse nuset mbajnë buqet lulësh? Pasi gjithë ceremonia ka përfunduar dhe çdo lodhje do asmos ka përfunduar, nis e na bie ndërmend se cila është arsyeja që nuset mbajnë buqet lulësh në ceremoninë martësore. Ka shpjegime të ndryshme për këtë fenomen në vende të ndryshme si pasojë e kulturës dhe shtrirjes kohore. Disa thonë për të mbuluar erën e keqe. Në shekullin e 15, nusët që martoheshin nuk mbanin aromë të mirë pasi nuk ishin dalë ende në treg shampot dhe aromatikët apo parfumët. Për këtë fakt, nuset nisën të mbanin lule pranë vetës për të zbutur sado pak erën e rëndë. Disa të tjerë thonë për të larguar shpirtrat e këqinj. Në vendet e lindjes, buqeta kompozohej nga piperi, hudra dhe disa barishte e rrëzash, të cilat sot thuhet se mbajnë po ashtu larg syrin e keq. Sigurisht, këto buqeta zbukuroheshin edhe nga disa lule të tjera për t'i bërë estetikisht më të bukura. Mesazhi i jetës dhe fertilitetit. Në Romën e lashtë, nuset kanë mbajtur buqeta me lule ende të paqelura. Thuhet se kjo bëi për shkak se lulet ende të paqelura janë tregues i jetës dhe fertilitetit. Ngjyra e bardhë, ngjyra e pastërtisë, brishtësisë dhe simpatisë. E njohur po ashtu si lulja e nusës, lulja e bardhë është lulja tradicionale e martesës. Në këtë kuptim, e bardha përfaqëson unitet, virtyt dhe lirësinë e një dashurie të re. Andaj ne vizituam lulishtën Labi për të parë se si përgatitet buqeta e luleve të nusës, pikërisht me trëndafila të bardhë. It's a beautiful night, we're looking for something dumb to do. Hey baby, I think I wanna marry you. Përshëndetje, jemi prej lulishtës Labi Res. Sot kom pas dëshirë me bo një buqet me lule për nuse, e cila jo rastisht të kom zgjedhë të, bot me tri trëndafila, pak ma special. Si gjithë mu trëndafilat për lule të nuseve shkojmë për prej 20 trëndafila e më shumë. Ta shumë me demonstru. Marim të nda filin e bërë. No one will know. Oh, come on. Vera kanë thonë, pëse gjithja e parë është gjithmonë që shtu e gjellë. Të shtu e gjellë që se kur qela jo, gjithja e parë nuk duhet më hekë si i binëve të tjera. Shots of patrol. Këto ana është duhet me alonë gjithë qysh. Nuk duhet më konë buqeta e qarë aveshën. Duhet me konë krejtë breku. Yeah, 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 yeah. Gjyrat ma në trend këtë sezon, ja kam fillu me qenë gjyrat më pink, e vjollës e mshet, nuanca ka pjetë një gjyra krem, por edhe e kuqja dhe bardha nuk është lona anash, gjithmon kemi punu me trëndafilat kuqja dhe bardha për lurjet nusër. Vetë ka fillu diqka më konë ma interesant, ma me në gjyra verore. Gjatë vitit të kalume, gjithmon nusët kam propozu që ne mja ullon bishtat, e buqetave sa ma shkurt, por ka ndryshuar shumë sënët sepse tash pëmohat më shkurti dhe pëbohat më moderne, milion bishtat më gjatë. E përfundohet buqeta në fund, e lidhë me një tëllë. Zakonesh kër përfundohet buqeta, kemi me lidhë me një shiret gjyrt bardhë, që me mbullu bishtat e të ndatë filave, deri në këtë pjesë. Pastaj i lojmë 5 cm në është ta bishtat ma gjatë, edhe nuk jemi mi prehiq. Ta është po fillojmë i haqit edhe gjithë.
tash vazhdojmë veç me sill. Deri në piku dojmë na. Ose ku shka thonë usja me bo. Zakonisht, a ju propozoni ju nuseve kur vinë këtu, apo nusër gjithmonë e ka një ide para praktisht shka dojnë? Janë disa nuses që ka një ide të veta, na kalzojnë për shambull në bas fotografive që i kanë shikun rrjetet sociale. Ne kemi edhe katalogun këtu që i propozojnë klientëve ndryshëm, qëfar dëshirojnë ata me marë, qëfar në gjyre, qëfar malsie, qëfar në gjyre dojnë me bo. Dhe jo rast është gjyren e bardhë për juve, sepse lulja e bardhë është si simboli tradicional i martesës. Lulja e bardhë po ashtu shprej respektin, nderimin për njerëz, dashurinë e pastër, dashurinë e re po ashtu. Is it the look in your eyes, or is it this dancing juice? Is it this dancing juice? Who cares, baby? I think I wanna make pilat që vetë me mësu me bërë kuqeta me. Kam pru edhe një loj pakat veçant, i cili përkërkohet shumë vitë 2 vitet e fundit. Kjo lule quhet hortenzia, si që përshin edhe vetë, kjo është një gjyra e barë dhe saj. Në anën tjetër, kemi edhe një gjyra rose pink. Lulja pashtu mund të jetë edhe e mshelun, për qele gjatë këtyre 2 ditve, dhe për qele të ka një aromë shumë të mirë, është jashtë zakonisht e bukur, edhe moderne për mendimin të. Something dumb to do. Hey baby, I think I wanna marry you. Kuqeta për kuaj se mbaroj, kanë vetër dhe me disa detajet vogla me shikua është regull. Si shojmë fillim, gjethet janë regull, është renditur mirë, po ashtu edhe tindafilat janë fresk, gjithmonë duhet me konë fresk. Vetëm kanë vetër dhe disa detajet se që cika, gjethet, sprej për gjethet, i cilja pastron gjethin. Edhe një apë shkëllqe ma shumë, por vetëm për gjithë për dorët, jo për ljullë. Trëndafila të bardhë, po ashtu janë të lidhur me respektin, nderin dhe dashurin e qiltër të një qifti. Unë dhe ti, që ndam dhe të fundit ka fshat, duke thënë se sa jemi me farë. Sa njëri tjetrin të kemi për kranë të çdo.